U vendos për argëtimin e qytetarëve, por pika e patinazhit në Tetov asnjëherë nuk u fut në funksion. Defekti teknik i shkaktuar në natën e ndrimit të viteve, pra më 31 dhjetor, nuk është sanuar akoma. Banorët kërkojnë ose lëshimin në përdorim, ose largimin e me njëherë shumë të patinazhit nga sheshi i Tetovës, sepse pengon kalimtarët, por edhe fëmijet që bashkë me prindërit e tyre dalin për argëtim në këtë shesh. Po kjo pengon shumë, se di pse kalon që është gjatë. Kjo nuk vlen njerë momentalisht, nuk është në regullë diçka, edhe duhet me hekët. Fëmijët, ma gjonë, të livizin, kjo në pengon te, por në pengon. Dhe e neve në ka shmetet kjo, duhet t'i këtë, ama duke që nuk duhet. Mendoj se ma mirë është të hiqet kjo, koha i kaloi më, ditë të ngrohta vinë dhe ky është investimi kot, hedhje kot e parave. Ekipi televizionit Alsat tentoi që të merë prononcime dhe nga Agjencioni për Rinie dhe Sportën nëse do të lëshohet kjo pik patinazhi në përdorim apo do të hiqet nga qendra e Tetovës, të njëjtët edhe pse tentuam disa herë nuk deshëm të prononcohen. Nga komuna e Tetovës për Alsat thonë se vendimin për largimin ose lëshimin në përdorim duhet ta merë Agjencia e Rinisë dhe Sportit. Komuna e Tetovës ka siguruar të gjitha premisat për funksionalizim të saj në drejtim të dhënies së lejes adekuate për shfrytëzim të hapësirës publike, si dhe për sigurimin e qasjes në rrymën elektrike, shprehen nga komuna e Tetovës. Tetova është një nga 7 qytetet e planifikuara për ngritje ose instalim të një patinazhi, që arrin vlerën prej 14 milion denarësh.